Jetëm tut pak me qëtë Idrizin. Jo, po hajvan, s'ka vshon, Idrizi vjetër, Idrizi ri, që ky është, ai Idrizi. Me Jo, po më tut ishti, jo Idrizi. Po. Pse ma unë çfarë po të bëj? Qysh ma pse, po më do si ta ipi, o, Haxhi Basri, si mos më konë mirë në kry. Ti, lej lojnat mo, nuk je fmi mo me lujt me lojna. 40 brëth e ki pa sharom s'bon. A be shoh që këtë kolektive po ikin, kërkush me ty s'po guxon me nejt. Me lojna ti, i ki do vjet, nuk bon me lujt me kuklla mo. Po thusha. Po qysh, po thush, a i ban Turqi që ikë njerëzia, pite jetë do ke kërkush me nejt me ty. Po thu marre, marre, pa lidhe, pa lidhe. Marre, o Haxhi Basri, nuk bon vallaj, nuk i ki ti vjet mo, këtu e Prishtin, nuk kom Prizren kjo, se cili i njeri gati me temperaturë. Po e vërtet. Po thu ke shka ke Idrizit, a? Po vallaj shka ke Idrizit. Mirë, mirë për nëntor. Mirë për nëntor, ai në muaj shaqit. Çfarë po thu me bo tash? Me gjujt. Kono me gjujt? Idrizin. Ma parë gjuj ty, mas pari, mas gjuj veten, këto se gjuj këto e rruj. Po, a një bjema mu unë e di çka boj me to. Jo, ty nëntor me ta dhonë ti e keq trajtojsh. A se ti fete bone. Fete ki boti, kqyre ki arrun dilli e ki bo si Michael Jacksoni në bylyk. Mirë, nëntor, tash e mos, to kam e lonë si zbukurim, si dekor, qëtu në tri. U kry. A më premtoj që nuk e trajtojsh më si dhëndër? Ko i nëntor, fjallën ta kom thonë, ky ka me najt si dekor edhe kap që e nëse një kerr mi puni kom U nëntor. kry, që e shkova nëntori del. Del, pro, hajvan, më gorë, jo e gjallë, më i muni keq, më gorë i egër. Naiv, naiv është, naiv, naiv, shka ti thush beson? Ti mos u prek, be, mos u prek që thaj Michael Bolton, ku din e shkoj basketbol. S'po i gorë.